Forcat e regjimit sirian të mbështetura nga Rusia po e shtojnë sulmet e tyre në Idlib. Presidenti sirian Bashar al-Assad është zotuar të rimarrë nën kontroll enklavën e kontrolluar nga rebelët, ku janë miliona refugjat. Tani për tani, forcat e armatosura turke në Idlib e pengojnë presidentin Assad të arrijë këtë objektiv, por analistët paralajmërojnë se pozicioni i këtyre forcave është gjithnjë më i pasigurt. Situata paraqet shumë rreziqe, rreziku për një konflikt të drejtë për drejtë me forcat siriane, përfshirë edhe element të forcave të armatosura ruse. Rreziku për konflikt me ato të ashtu quajtura emiratet e Idlibit që kontrollojnë zonën. Vitin e kaluar 33 ushtar turq u vranë në Idlib në një sulm ajror për të cilin rebelët vajsuan forcat ajrore siriane. Prania ushtarake Turqisë në Idlib është pjesë e një marrëveshje të arritur mes presidentit turk Recep Tayyip Erdogan dhe homologut të tij rus Vladimir Putin. Por Moska akuzon Ankaran se nuk respektoi marrëveshjen për spastrimin e Idlibit nga grupet radikale xhihadiste dhe armët e tyre të rënda. Turqia kohët e fundit ka përforcuar praninë e saj ushtarake në Idlib. Opozita e Turqisë po paralajmëron se çdo sulm në Idlib mund të shkaktojë një katastrofë humanitare. The civilian population feels that such an attack. Kur popullata civile kupton se një sulm i tillë vjen nga ushtria siriane, mbështetur nga forcat ajrore ruse, atëherë civilët ndoshta do të përpiqen të gjejnë strehim duke u shvendosur drejt veriut. Dhe kjo natyrisht do të shkaktonte një val të re emigrimi dhe do ta mbingarkonte kufirin turk. Ky është rreziku kryesor i sigurisë me të cilin përballemi. Turqia ka aktualisht 5 milion refugjat, shumica të cilve ikën nga lufta civile siriane. Mundësia e një vale tjetër refugjatësh po nxit partit kryesore të opozitës t'i bëjnë thirrje Ankaras të hapë bisedimet me Damaskun, gjë që presidenti turk Recep Tayyip Erdogan e ka hedhur poshtë. Zoti Erdogan ka zgjedhur të përqendrohet tek marrëdhënia e tij me zotin Putin. Analistët mendojnë se presidenti rus përfiton nga tensionet mbi Idlibin. After a 6 years of interlude. Pas 6 vitesh ndërhyrje, Bashar al-Assad i shkoi papritur në Moskë para një muaji dhe pati një takim kok më kok me Putinin. Dhe më njëherë pas kësaj Erdogan shkoi në Soçi. Kështu në një farë mënyrë Putini tregoi se ai është faktori përcaktues, se ai mund të bëjë presion ndaj Erdoganit dhe Bashar al-Assadit vetëm në interes të Rusisë. Për këtë arsye, disa ekspert parashikojnë se presidenti Putin mund të ndërmjetësojë një kompromis tjetër mbi Idlibin, duke bërë të mundur që Rusia të ruajë ndikimin e saj mbi Ankaran dhe Damaskun.